Nuza është referi kryesori i kësaj ndeshje. Ndeshjen si vendas vendosën ta luani në Podujev. Pasi Fadil Vokri nuk ishte i gatshëm, Prishtina në Zair pajazitje priti Ballkanin në ndeshjen interesante të javës së 20 në Superligë. Në pjesën e parë ishin mysafirët nga Suareka që ju afruan golit. Madje ata që luan shtyllën përmes Armen Thaçit. Por në të dytën Prishtina pati rast ideal për ta marrë përsin. Lumbar Delova rrëzoi në zonë sulmuesin Otto John duke i dhuruar Prishtinës penalti. Madje në këtë rast Ballkani mbeti me 10 futbollist pasi Delova u përjashtua. Por gjuajtjen e Besnik Krasniqit nga penaltia e kuptoi plotësisht portieri Stivi Frashri. Me 10 futbollist më vonë mbeti edhe Prishtina. Otto John pranoi kartonin e dytë të verdh nga Gens Nuza. Përveç që penaltin nuk e shënoi, Besnik Krasniqi gaboi në mbrojtje. Ai rrëzoi Ermal Krasniqin duke shkaktuar 11 metrësh. E Krasniqi penaltin e realizoi mjeshtërisht. Më bindë se fitoren e Ballkanit e bëri me Vlan Zeka i cili shënoi për 2-0. E djela në futbolin Kosovari takoj ekipeve mysafire. Kjo pasi Drenica e mposhti Dugagjinin me rezultat 2-1, kurse në anën tjetër Feronikeli pësoj disfat nga Gjilani në shtëpi me rezultat 1-3. Minuta e 82.